Si qëthash, po bëjmë një bashkëbizedim duke u nisur nga një nisëm me shumë rëndësi për shoqërinë dhe për ekonominë tonë, cilën e kemi pranëruar disa kohë parë, përpara se të hynim në këtë situatë befasie për shkak të COVID-19-ës, dhe që tani jemi gati që pasi ta kalojmë këtë javë në qeveri, t'ia çojmë parlamentit sigurisht të hapur për konsultime, diskutime me të gjitha grupet e interesit, në mënyrë që brenda një afati të arsyeshëm, uroj brenda muajit maj, parlamenti të mund ta miratoj. Fjala është për amnistinë fiskale. Një amnisti fiskale e domosdoshme, pasi për 30 vjet me radhë ne dimë shumë mirë që në radhë parë qindra mijëra bashkëqytetarë në emigracion kanë punuar punë nga më të ndryshmet dhe kanë plot kursime që e kanë pasur dhe kanë ende sot të pamundur që t'i depozitojnë të gjitha në banka, duke vazhduar pa diskutim edhe me një shumicë ndërmuese në Shqipëri, që si rezultat i një transformimi të madh ekonomik dhe i transformimi rrisor në raportin mes individit dhe sistemit, në një ecuri në të përpjet në vitet 90 dhe më pas, kanë kursime të cilat pa diskutim janë të interesuar që ti depozitojnë në për banka, dhe po ashtu edhe kompanitë që kanë të ardhura të pa deklaruara, cilat ka ardhur koha të kenë një mundësi për të depozituar në për banka. Do t'jetë një amnisti gjithë përfshirëse, që do të synoj lehtësimin maksimal të gjithë atyre që jetojnë në emigracion në radhë parë, dhe pa diskutime dhe të gjithë atyre që jetojnë në vendin tonë dhe që janë në nevojën 30 vjeçare për të formalizuar paran jo formale që kanë në dispozicion. Pa diskutim, amnistia ndalon qartësisht riciklimin e të ardhurave nga aktivitetet kriminale, pra të ardhurat nga aktivitetet kriminale dhe të ardhurat nga korrupsioni nuk mund të amnistohen, që do thotë se përjashtohen nga kjo amnisti të gjitha ata të cilët janë të dënuar për aktivitetet e caktuara që hynë në vërmëtarinë kriminale, që është edhe subjekt i drejtë për drejtë i vërmëtarisë ligjit special dhe të OFL-s. Po ashtu përjashtohen nga kjo amnisti, pa diskutim, të gjithë politikanët, të gjithë zyrtarët e lartë, së bashku me rrethin e tyre familjar, dhe pa diskutim dhe të gjithë ata që militojnë në radhët e policisë shtetit, në radhët e gjykatësve, në radhët e prokurorëve, apo në radhët e rangjeve të larta të administratës. Të gjithë të tjerët përfitojnë nga kjo amnisti. Do të përfitojnë, më saktë, kur amnistia të miratohet në kuvendin e Shqipërisë. Çdo qytetar,
Çdo qytetar që ka një pasaportë të Republikës së Shqipërisë mund të përfitojë nga amnistia, natyrisht, nëse nuk është në ato kategori përjashtuese që janë kategoritë që përmenda më lartë. Amnistia mendohet të ketë një kozgjatje prej një viti dhe të ndahet në tre fasha, 4 mujore. Në fashën e parë detyrimi për të depozituar parat do të jetë 5%. Në fashën e 27 dhe në fashën e 30. Por sigurisht këto janë shifra që do të diskutohen dhe do të kolaudohen në tutje në proces gjatë diskutimeve edhe me grupet e interesit, por edhe gjatë leximit të draftit në procedurën e komisionit përkatëse parlamentare dhe pastaj në seancën përkatëse të Kuvendit të Shqipërisë. Amnistia për të qenë plotësisht e besueshme dhe përgjithmonë e qëndrueshme do të jetë fiskale dhe penale. Pra, për këtë periudhë dhe për të gjitha subjektet që do të kërkojnë të përfitojnë nga amnistia, nuk do të ketë më në të ardhmen asnjë konsekuencë të asnjë natyre, përveç në rastet kur një subjekt i caktuar ka bërë një vetë deklarim të rrem, fjala vjen duke thënë se nuk ka qenë një përfshirë në veprimtari kriminale dhe pastaj të rezultoi i tillë. Kjo ishte nisma që dëshiroja apo që ju thash se do të prezentoja sot. Ndërkohë që jam këtu për t'ju përgjigjur të gjitha pyetjeve dhe për të adresuar shqetësimet tuaja. Duke filluar nga bloku i dytë i bizneseve që do të hapen në javën e ardhshme, të hënën 27 prill, sipas planit që ne kemi ndërtuar në mbikëqyrjen e Ministrisë së Shëndetësisë dhe natyrisht pastaj si me protokollet e miratuara nga Komiteti Teknik i ekspertëve që do të publikohet. Ajo që dua të nënvizoj dhe që është shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme, është se protokollet duhen lexuar dhe duhen zbatuar. Pasi hapja vjen me risk. Dhe natyrisht që ne kemi në dispozicion mjete të rëndësishme penalizuese, duke përfshirë dhe masat e reja kodin penal që hynë në fuqi këto ditë, por kjo nuk është çështje penalitetesh, kjo është çështje rrethpare ndërgjegjes dhe e mbrojtjes që secili duhet i bëj shëndetit vetes, shëndetit të njerëzve në familje dhe shëndetit të tjerë. Vetëm duke mbrojtur njëri tjetrin, ne mund të hapemi pa marrë risje të mëdha dhe pa qenë detyruar nesër të rikthehemi në pozicionin fillestar, çka do të ishte vërtet e padëshirueshme. Sidoqoftë, hapja në të gjithë botën është një proces gradual dhe askush në botë nuk e di se si do të shkojë gjërat. Që do të thotë se të gjithë janë përgatitur për të tërhequr në rast se dinamika e epidemisë do të ndryshojë negativisht. Sepse shoh që shumë kush ankohet se gjërat ndryshojnë her pas here, se masat ndryshojnë her pas here, se fasha ndryshojnë her pas here, por nuk ka se si të jetë ndryshe. Kështu ndryshojnë kudo, kështu ndryshojnë dhe këtu, sepse është një ndeshje me kundërshtar. Nuk është një plan i zakonshëm pune i qeverisë në kushtet zakonshme. Por është një ndeshje me kundërshtar dhe duke parë lëvizjet e kundërshtarit, ti adaptohesh dhe duke parë konstatuar tërheqje e kundërshtarit, ti avancon.
Kështu që në këtë pikë I lutem durim dhe mirë kuptim. Atëherë kemi afishuar në faqen e I Elbenias blokun e bizneseve të lejuara dhe dua t'ju them të gjithëve se të gjitha bizneset e lejuara duhet të marrin autorizimin përkatës që duhet të jetë I disponueshëm nëpërmjet disa aktiviteteve të tyre për çdo rast kur ato do të kontrollohen. Është një procedurë shumë e thjeshtë. Mjafton të jesh në listën e kategorive të lejuara me një klik ti merr autorizimin që e mban të afishuar në mjedisin e biznesit tënd dhe natyrisht mban edhe në smartphone-in apo në kompjuterin tënd për çdo rast. E gjithë hapja e thash shoqërohet me protokolle. Sot që flasim në Albania ka një protokoll përgjithshëm dhe me miratimin e të gjitha protokolleve specifike nga Komiteti Teknik, ne do të kemi protokoll specifik në dispozicion për të gjithë, që do thotë se cili që merë lehen për të ushtruar aktivitetin, ka edhe protokollin për katës, që do të zbatoj pikë për pikë, se të përndryshe penalizohet. Po, përsëri, penalizimi është pasoja e shkeljes, nga vipamja ligjore, ndërsa në këtë situatë shkelja ka një pasojë shumë të madhe se ajo që vjen nga penalizimi ligjor që është pasoja mbi shëndetin e tjerëve. Prandaj duhet shumë ndërgjegje, duhet shumë angazhim dhe duhet shumë këmbgulje dhe durim për të mos ceduar, sepse këtu nuk jemi në kushtet e zakonshme kur një përpjekje për t'ia hedhur shtetit përkthehet në thjesht një dëm për shtetin. Këtu një përpjekje për t'ja hedhur shtetit dhe është në fakt një aksion që mund të rezultoj deri larë qoftë në vdekjen e dikujt. Apo të disa. Pa llogaritur vuajtjet e pa drejta që ju shkaktohen shumë tjerëve si pasojë infeksionit që përhapet në shpejtësi. Atëherë, në faqen e Albanisë, do të publikohen sot besoj maksimumi deri nesër sepse presim edhe miratimin e komitetit teknik për protokollet përkatëse aktivitetet që do të hapen prej datës 27 prill. Pse do të publikohen sot apo brenda 24 orëve le të themi, sepse duhet që të gjitha ata të cilët do të hapin aktivitetin të njihen për protokollet dhe të marrin masa që të jenë konform rregullave të reja në fuqi në këto kushte në momentin që hapin aktivitetin e tyre. Lista e aktiviteteve që do të hapen do të publikohet në Albania dhe faktikisht çdo aktivitet ka edhe kodin e vet për kartës. Me këtë blok të dytë, ne juaj mundësi të kthehe në punë 27.589 punojnësve të regjistruar. Këtu hynë shqitje me pakicë në dyqane jo specializuara, trekti me pakicë e veshjeve në dyqane specializuara, shqitje me pakicë e madrave të tjera të reja në dyqane të specializuara, trektia me pakicë tekstileve në dyqane specializuara, tregtia me pakicë këpucëve dhe artikujve prej lëkurëve në dyqane specializuara, aktivitetet e tjera për këtë, tregtia me pakicë mobiljeve, pajisjet ndryqimit, artikujve shtëpiak në dyqane specializuara, tregtia me pakicë luleve, bimëve, farëve, pleruzve, kafshëve të shtëpisë dhe ushqimit tyre në dyqane specializuara, tregtia me pakicë orëve dhe bijuterive në dyqane specializuara, tregtia me pakicë pajisjeve audio dhe video në dyqane specializuar, regjistrimi zëri dhe aktivitete të publikimit muzikës, tregtia me pakicë qylymave, si çadrave, veshjeve të mura, dyshemeve në dyqane specializuar, tregtia me pakicë lërave dhe lodrave në dyqane specializuar, tregtia me pakicë regjistruesve muzikor dhe video në dyqane specializuar,
tre tira paquets e paísi sportive, nu duġa spedizur, xi tira paquets e sistema de siguris, paísi de telecomunicazioni, nu duġa spedizur. Kjo është lista dhe bashkëngjitur me të ka një protokoll të veçantë të masave higjeno-sanitare. Protokolli i veçantë i masave higjeno-sanitare nuk është punë e vogël, duhet marrë, duhet lexuar, duhet adoptuar dhe në momentin e hapjes aktivitetit duhet jetë aty i zbatuar. Plus në javën e ardhshme do të hapet dhe një aktivitet tjetër që ka protokollin e vet specifik, që është protokolli i shërbimit taksi. Protokolli i shërbimit taksi ka një tërsi kërkesash specifike dhe shërbimi taksi është pjesë e listës për javën e ardhshme, sigurisht me vetëm një person brenda në diagonal me shoferin, siç parashikohet nga rregulli përkatës për këtë fazë. Dua të theksoj këtu që qoftë taksit, qoftë një pjesë e konsiderueshme e punojësve apo e bizneseve që janë hapur aktualisht apo që do të hapen javën e ardhshme, përmbajnë specifikisht një numër jo të vogël punojësish, duke filluar nga taksit, që janë dhe përfitues të tre pagave të luftës. Apo janë përfitues të bonusit 400.000 lekësh në ato kategoritë e tjera. Pavarësisht këtij fakti, pavarësisht faktit të hapjes, çfarë është dhënë nuk do të merret. Pra, edhe pse për shembull ata që punojnë taksi kanë marrë pjesën e parë dhe kanë edhe dy pjesë të tjera për të marrë, një pjesë të dytë në fillim të majit dhe një pjesë të tretë në fillim të qershorit, nuk do t'ju merren mbrapsh, pavarësisht se fillon puna. E kemi shumë të qartë që puna fillon, por megjithatë xhiroja maksimale në këto kushte është e paralizueshme për disa javë dhe nuk duam absolutisht të cënojmë në asnjë mënyrë askënd dhe nuk duam askujt të japim përshtypjen që po i kthejmë në punë, sepse duam t'ju marrim mbrapsh paratë. Paratë e dedikuara, qoftë për të ashtu quajtur pagë të luftës, qoftë për bonusin e luftës, pra qoftë për ata që u mbyllën qysh në ditën e parë, siç ishin te taksit. Dhe nuk u lanë më, qoftë për ata që u lejuan hapur, por ju ra xhiroja në mënyrë drastike, do të jepen një për një siç janë premtuar deri në fund. Fatmirësisht, për pak ditë mbaron lëvrimi i pagës parë, pas shumë verifikimeve, tani nuk ka më nevojë për verifikime, dihet se kush janë dhe pagat e tjera do t'jepen rrjedhshëm pas një problem. Ashtu si kundër, nesër fillon lëvrimi i bonusit për 400.000 lekësh, është shumë më e thjeshtë procedura dhe parashikojmë që deri në javën e parë të majit, të gjitha paratë të jenë të derdhura në kontot e të gjitha tyre që përfshihen në paketën e zgjeruar si subjekte të saj. Ndërkohë, kam marrë shumë shpesh, e kemi folur shumë shpesh, kam reaguar shumë shpesh, lidhur me shumë këndë që jeton në vështirësi të mëdha ekonomike dhe punon në xhez, s'ka një zgjidhje individuale, por duke konstatuar dhe duke analizuar se një pjesë e madhe atyre që ushtrojnë lëmëtarinë e punës në xhez janë në një grup prej afro
afro, shtabit mi familjesh, të cilat nuk janë të përfshira në skemën e ndihmës ekonomike, por sidoqoftë, edhe pse kanë pasur një pikëzim që ka qenë më i lartë se sa pikëzimi i atyre që kanë hyrë në ndihmën ekonomike, si aplikues për ndihmë ekonomike konsiderohen përgjithsisht të bëhen dhe verifikimet e duhura natyrisht, konsiderohen përgjithsisht familje që në këtë situatë kanë një hallë më të madhe se të tjerët. Prandaj për këto familje ne po punojmë për një bonus të veçantë, i cili do të jetë në masën e një ndihme direkte, një herë për periudhën e mëtejshme, dhe si do tjetë, sa do tjetë, dhe kur do ndodhë, besoj që do të kemi të qartë në javën, në këtë javë. Pra, brënda kësa jave, më herët se vonë, do të mund edhe ta lemërojmë këtë nisëm plotësuse të paketës së zgjeruar për t'i ardhur në ndihmë shumë prej atyre cilët ankohen me drejt, që janë punët zezë, familje atyre nuk morin ndihmën ekonomike, janë në situatë keqe, dhe një ndihmë ekonomike, direkte, do t'a bëjmë shumë shpejt. Duam që të shkojmë pak për tej, e i pamja financiare, flasë se sa ndima prej 8.000 lekësh, pra prej 8.000 lekësh të reja, sa për te i do të shkojmë, këtë do të kalkulojmë, por mos haroni që në këto kushte, deri në muaj qershor, kjo shtëpia jonë e përbashkët, për shkak të ndalimit të shumë punëve, që dhe thotë, më pak të ardhura për secilin për jush, po më pak të ardhura për këtë shtëpinë tonë përbashkët, do të goditet në financat e veta me mbi 50 miliardi euro. Pra kur flasim për para që duhet shteti t'i japë me drejt, por duhet dhe të bëjmë pak edhe llogarinë, sepse siç ka ndodhur në çdo shtëpi, ka ndodhur në shtëpinë tonë përbashkët. Edhe në arkën e shtëpisë tonë përbashkët, lufta ka sjellë ndikimin e vet negativ. Luftrat nuk vijnë për të sjellë ndikime pozitive, në pipamje materiale, vinë për të goditur materialisht që të gjithë. Njerëzit, familje, shtetë. Paralelisht me hapjen, ne përpunojmë dhe brënda javës, do të ngrihet një task force ndër institucionale anti-Covid, e cila do të jetë një task force me një përthamë qëndrore në Kryeministri dhe pastaj me bërthama rajonale, bashkiake dhe bërthama në teritor, grupe pra në teritor, që do të ndjekin nga afër ekzekutimin e të gjitha standardeve të vendosura në protokolle për ata që ushtrojnë një aktivitet biznesi të lejuar. Në këto kushte, po punojmë njëkohësisht për të vendosur pranë bizneseve që hynë në biznese me protokollin e kuq, ka tre protokoll, një protokoll jeshil, aty ku risku konsiderohet i ullët, një protokoll i verdh, aty ku risku konsiderohet mesatar, dhe një protokoll i kuq, aty ku risku konsiderohet i lartë. Në të gjitha bizneset me protokollin e kuq, fillimisht, pastaj ndoshta edhe me të verdhin, por fillimisht protokollin e kuq, ne do të vendosim një bluzë bardh. Një bluzë bardh, pra një person, i cili do të ndjek nga afër zbatimin pik për pik të protokollit në kohë reale, që të mos ketë absolutisht më asnjë çelim në këtë aspekt, që të mos ketë më asnjë pronar, asnjë sipërmarrës, që duke mos zbatuar
si duhet të gjitha standardet e sigurisë të godas shëndetin e njerëzve. Dhe njëkohësisht që të mos ketë punonjës të pa informuar për si duhet sillet në mjedisin e punës për të mbrojtur shëndetin e tyre dhe familjarët e tyre në shtëpi apo të ardhmë të tyre rreth rrotull. Kjo do të ndihmoj shumë dhe padyshim bluzat e bardha do të jenë pjesë e pandar e punës task forces ndër institucionale anti-Covid që do të jetë funksionale duke filluar nga jara e ardhshme dhe që do të ngrihet me strukturë dhe me emra të përveçëm gjatë kësaj jave. Në task force-ën institucionale sigurisht që do të përfshihet edhe pushteti vendor me përfaqësuesit e vet. Më tutje përpara se sa të vazhdoj po jap disa përgjigje për pyetjet tuaja. Një pyetje vjen nga Dritan Kabello i cili thot: "Përshëndetje, doja të bëja një pyetje pse i falet të gjithë shkencës dhe vendimeve të shpallura për ju më parë, e kam shpjeguar dhe po e rishpjegoj. Gjobat dhe ndryshkimet nuk janë qëllim në vetvete. Gjobat nuk janë ashtu siç fatkeqësisht komentojnë disa, një mënyrë për të mbushur arkën e shtetit. Dhe për më tepër, me gjobat e vendosura për këtë situatë, cilat janë të rënda për individin, nuk është se ka shtetin në një përfitim financiar, përkundrazi, janë të pa llogaritshme nga kjo anë. Por, duke pasur parasysh që kaluam kodin e ri penal, i cili përshkallëzon masën e penalizimit, duke quar dhe në heqë lirije të personave që shkelin rregullat e karantinimit apo që shkelin protokollet e sigurisë në aktivitetin e tyre tregtar, duke pasur parasysh edhe gjithë stresin e madh, gjithë ngarkesën e jashtëzakonshme të një situate befasishme, e pamtarësueshme që atyre njerëzve që u nxituan, që gabuan, t'ju japim një shans të dytë dhe një mundësi të barabartë në kushtet kur startojmë me kodin e ri penal. Është shumë e thjeshtë. Ndërkohë që disa vë që thon po mirë, çdo më thon kjo atëre ne ishim budallë që zbatuam ligjin, u them që zbatimi i ligjit, respektimi i ligjit, respektimi i rregullave, respektimi i normave të sjelljes dhe edukatës nuk bëhen sepse dikush mund të kap gabim. Nuk bëhen sepse dikujt mund t'i dukesh gabim. Bëhen sepse është gjë e dur që duhet bërë. Është gjë e dur që duhet bërë. Fjala vjen, unë kam të kollajshme, apo jo, që kur them burra duhet rrinë në shtëpi ditën e diel dhe nënat me fëmijë duhet dalin, dalë, sepse mund t'ja dalë që të mos teoritisht që të mos gjobitëm, por unë nuk dalë. Kur them që ju informoj se Ministria Shëndetësisë ka kërkuar që të shtunë dhe djelë, që nga hera e parë të mbyllemi në shtëpi, mund dalë, por mbyllemi në shtëpi. Edhe me kosën një disa thonë, si që Afrika Cago kyri në shtëpi. Jo. Dhe nuk më vjen fare keq që dikujt tjetër që e shkeli rregullin ju fal për t'ju dhënë një mundësi e dytë. Sepse nuk mendoj që e bëra nga që nuk do më kapnin. Apo jo, nga që mund më kapnin, po e bëra sepse është gjë e duhur që duhet bërë. Gjë e dur që duhet bërë, nuk mund t'i kemi azili, nuk mund t'na vi askeq, nuk mund jo të zhgënjemi, apo jo, pse dikush që bën një gabim, falet për atë gabim, për shumë arsye të tjera, apo jo, sepse gabimet nuk i bëjmë, sepse nuk duhem bërë, jo sepse po i bëm dhe na kapim. Kështu na ka mësuar prindit, kështu i ka mësuar prindit që gjithë. Nëse një person nga rrethet
ka një vizitë urgjente mjekësore në Tiranë, ku mund të marr leje? Atëherë, kam dëgjuar shumë komente, o, kam lexuar, më saktë, shumë komente lidhur me marrjen e lejes tek i Albania për vizitat mjekësore. Nuk janë marrë leje për urgjencë. Janë marrë leje për vizita mjekësore të cilat janë të përcaktuara nga mjeku i familjes apo nga spitali përkatës për shërbime të caktuara shëndetësore. Pra janë vizita që duhen kryer në bazë të takimeve të lëna nga mjekët. Që do thotë se edhe pa ndodhur kjo situatë, e kemi përsëritur pa fund. Urgjencën nuk e përcakton ti, urgjencën e përcakton urgjenca, që do të thotë urgjenca kombëtare. Çdo rast urgjence vazhdon drejtohet në numrin 127. Dhe është urgjenca kombëtare që vendos nëse ti vërtet je në nevojë për urgjencë, apo ti thjesht ke një dhimbje koke dhe do të shkosh tek spitali me të parë. Kjo ka bërë që spitalet të ishin teje të ngarkuara dhe që shumica e rasteve me dhe me urgjente të mos ishin urgjente dhe blokonin raste të tjera që ishin urgjente dhe nga ana tjetër duke me vendosjen e takimeve online që vendosen një spitali, shumë e thjesht, ka i procedur të tërë online që bëhet nga spitali, është për e mundur që të ullet shumë fluks i urgjente dhe kohë më përpara sa të ndodhë kjo. Pra, urgjenca, kam një urgjencë mjekësore, është 127, direkt, nuk ka lidhje me Albanin. Është 127 dhe është urgjenca kombëtare që ka për detyrë të thotë prit, s'ka problem ose erdhëm. Nuk e përcakton ti. Se po ti ishte kështu, atëherë e merrni me mend vetë, gjithë shqiptarët do merrni makinën do thoshin për një spital se kam një urgjencë mjekësore. Dhe na rrok që vëmë rregullat e tjera. Ndërsa leja që deri dje ishte problem me ato emailet, me policinë, fluksi e tjere, tani merret fare thjesht, por çdo kush që çagullon me makinë për të shkuar për një shërbim mjekësor, duhet të ketë me vete dokumentin përkatës që provon se po kryen këtë shërbim mjekësor dhe nuk del rrugës për punë tjera dhe i thot policit, unë po shkoj se kam dhimbje koke të madhe dhe po më plas koka. Jam një recepcionist Ramazan Sula në një hotel të vogël në Tiranë, nuk kam qenë punë për ta asë 11, a përfitoj nga paketa zgjuar. Hotelet nuk janë mbyllur asnjëherë me urdhër, nuk janë në atë kategori. Dhe ajo që ndodh edhe për punojës të hoteleve, është që kush është mbyllur, apo është larguar nga puna, do të marrin 400.000 lekë. Deri në datën 10 prill flas. Të tjerë që nuk kanë vajt në punë, po puna ka qenë e hapur. Çfarë? Dhe nga tjetër, hotelet përfshihen në paketën e turizmit pa diskutim, që të gjitha dhe përfitojnë nga paketa e turizmit. Përfitojnë nga paketa e turizmit në paketën e zgjeruar. A do zgjatet gjendja e zakonshme pas datës 24 prill? Pa diskutim po. Pa diskutim po, do zgjatet. Po ne që kemi Mirsad Ahmetaj, po ne që kemi një spitalin 2 ore 30 minuta larg në makinë, na vlen leja e marrun. Nëse ti shkon në spital dhe ke me vete një top letter që tregon që ti je i pritur në spital, s'ka problem. Nuk ka si problem. Nëse nuk e ke këtë, ti nuk mund të nisesh në spital, se kështu mendon ti që duhet të shkosh në spital. Duhet të marrësh urgjencën kombëtare dhe të konstatoj urgjencën kombëtare nëse je larguar për spital, apo nëse thjesht je për të qëndruar në shtëpi dhe për të ndjekur këshillat e urgjencës. Klajdi Griselda Dino, TKZ, edhe unë një KZ, për të shkuar në punë duhet ikim nga Durrësi përvor vetëm me një kolegë në makinë, ndërkohë autobuzat e fasonerive mbushën plot, s'na lejonin të shkojmë në punë më shumë se një kolegë, ndërkohë para një javësh për tre persona, të lutem.
Vendet të tjera rreth nesh e kanë vetëm një person në makinë. Ne kemi dy persona në makinë dhe kështu do të jetë edhe për të paktën disa javë. Dy apo tre javë do të shohim proces. Prandaj durim mos hyni në teori jo këta kështu, jo ne ashtu. Të gjithë kanë specifikat e tyre, e kam shpjeguar 1 milion herë punën e fasonëve. Zinxhiri ekonomik është kputur në shumë halka, por nuk mund të kputet dhe në disa halka bazike, sepse pastaj të gjitha këto që kërkoni ju, me të drejtë, reduktohen shumë më tepër, flas nga i pami janë mbështetjes financiare, dhe nuk japim dot jo tre paga lufte, po si japim dot as gjys paga lufte një herë. Nuk japim dot jo një bonus 400.000 lek, po do japim pastaj një bonus 40.000 lek vjetra. Pra, i lutem shumë, kuptoni që çfarë shteti jep e merr si rezultat i punës dhe i dardhura që bëri nga puna. Nuk e merr as nga qielli, nuk e merr as nga deti, nuk e nxjerr as nga nën tokë. Kur nuk është natyrisht aktivitet mineral. Po për ne që duam të ikim në Itali dhe jemi me kontratë punës si i bëhet, për ju që doni të ikni në Itali, duhet pas parasysh e para njerë që si që duhet atë dish, brenda për brenda Italisë nuk lëvizet dot në një vënd tjetë njerë. Pra, nëse punon në një zonë ku s'ka shërbim aeror, ti nuk shkon dot në një zonë tjetë në Itali, sot që flasë. Se ankohemi këtu, ankohen tu njerëzit, jo po që shkjo po shkëm dot, në Itali nuk shkon dot, nuk lëviz dot në Itali nga një pik në një pik tjetër sot që flasë. Jashtë një zone po themi komunale apo rajonale. E dyta, në fluturimet që bëhen, drejt Italisë për të marë bashkëqytetar në Shqipëri, është e mundur të prenotoni. Po natyrisht janë shumë pak fluturime, dhe këte e them për ju, që doni të shkoni atje, e them për ata që duan të vinë, sepse ankohen që gjithë, po ndonë të prenotojmë, nuk po marim përgjigje, janë shumë pak fluturime. Për këtë arsye, nuk mund të vinë të gjithë për një herë. Për këtë arsye, shumë kush përpiqet prenotoj dhe nuk gjen vend, sepse janë vendet që zihen nga ai që ka dalë përpara. Dhe nuk ka këtu më as qeveria, as ministria, as ambasada, as konsulata, janë prenotime direkte dhe bëhen sipas vendeve që janë në dispozicion. Dhe hapja fluturime është me pikatore, nuk është hapje fluturimesh e zakonshme. Për këtë arsye të gjithë duhet të jenë mirëkuptues. Jemi një çift pensionistësh, besnik freshri, na ka zënë karantina në Tiranë, jemi nga Berati, kur do kemi mundësi të në shtëpi edhe pak durim, edhe pak. Nuk do duroni sa që keni duruar, po edhe pak. Mendimin e Zotit dhe me punën e përbashkët që po bëjmë dhe me luftën e përbashkët që po bëjmë, le të shpresojmë që do të kemi mundësi të hapemi sipas planit dhe le të shpresojmë që shifrat nuk do të na thonë të rigjuni shpejt se u hapët shumë. Përshëndetje zotë kryeministre thotë Gjergji Vila. Jam në Gjermani dhe kam prerë biletën me një kompani tjetër. A mund të vi me këtë kompani tani më fal? Si do vish me këtë kompani kur kjo kompani nuk vjen në Shqipëri? Si? O, zoti kryeministër, thot Krista Ibaco, apo Baco, që do bëjt në biznes të vogël, konkretisht biznes veshë shkëpucësh, sepse nuk kemi një informacion të saktë. Besoj që e morë informacionin nëse e kënë ndjekur që në fillim, nëse nuk e kënë ndjekur, faktikisht, shitja me pakic e këti në këtë biznes do të bëhet dhe filluar nga jave arshme. Në qendrat tregtare do lejohen? Jo. Qendrat tregtare do hapen të fundit. Kevi Balliu, zoti kryeministër, ku mund të hapen kufit dhe të rifillojnë fluturimet, pasi shumë prej nesh kanë viza që skadojnë për në vëndet tjera, kjo nuk varet nga ne. Kjo varet dhe nga vëndet tjera. Ka vënde sot që ti nuk shkon dot. Mund të kesh vizën, mund të kemi dhe ne avionin të të qojmë, po ti nuk shkon dot. Varet shumë nga si do zhvillohen ngjarjet që janë ngjarje që na lidhin të gjithëve bashkë, të gjitha vendet bashkë.
po ta shikoni. Se më habisin e disa që flasin, si kur kjo pëndohë vetëm Shqipëri, dhe si kur vetëm Shqipëria po i bëm të që po bëm. Shqipëria po bëm gjërët e duar, prandaj është në një situatë shumë pozitive, shumë edhe tjera, që i filluan më vones, që i kanë më të relaksuara, dhe që po e paguajnë shumë më shtrenjtë. Por ama, në të përgjithshme ne jemi të gjithë në të njëjtën varkë, në gjitha vendet. Sheko Sadika i Zodirama, pronari i Lokarit, më tha se nuk mund të përfitoj pandrej luftës për shkak se vetëm një muaj punë keni tek mua. Kjo nuk ka lidhje sa muaj punë keni, nëse je i regjistruar dhe nëse të ka goditur vendin e punës, kjo situatë ti e përfiton pandrej luftës. Nuk e di për çfarë bëhet specifik bëhet fjalë. Ardit Boçi, zoti kryeminist, në një paket solidariteti për forcat armatosura të Shqipërisë duhet të rishikuar, po pse? Për cilën arsye? Forcat armatosura të Shqipërisë janë sot në krye të detyrës dhe mbështeten gjatë gjithë kohës për të qenë në krye të detyrës aty ku detyra i thret. Dhe sot nuk është koha për të bërë paketa mbështetëse për ata që kanë një punë, për ata që kanë një rrogë të madhe të vogël. Kjo është temë tjetër. Dhe për ata që janë kryet e tyres, sot, kur shtetit duhet tjetë më shumë se kur në kryet e tyres, sot është koha për në mbështetur ata që janë në pikë të hallit, që nuk kanë mundësi punojnë, që punojnë në zez dhe nuk dalin dot, e kështu më radhë. Dakord? Ibn Mustaf Onuzi thot, për shëndetje, jemi një grup studentësh në Arabinë Saudite, duhet të thënë Shqipërisi do të veprojmë, duhet të shikoni, për mes kanalit të Stambolit, fluturimet nga Stambolit. Ose nëse shkonim në një pikë tjetër, por janë vetëm ato janë pikat ku që janë deklaruar nga Ministri e Infrastrukturës, ku bën fluturimet për të kthyer në Shqipëri. Ledi kërkon të di nga unë kur hapet ambasada amerikane. Nuk ka jap dot këtë informacion. Geri thot, zoti kryeministër, paga e lutjes që morëm një herë, si do kaloj e dyta dhe treta do kalojnë pa asnjë zgjatje në afatet e caktuara, sepse tani më verifikimet janë bërë, ti e ke marrë parën, tani prit dyta dhe tretën dhe nëse do fillosh punë, ndërkohë përsëri do të marrësh, nuk do të ti trajtë mbrapsht. Mario Ibro, pse duhet me net në hotel kur kena shtëpi bosh? Sa herë do ta shpjegoj? Sa mira herë do të shpjegoj të njëjtën gjë? Sa? Hapja e mundësisë për të kthyer nuk është hapje e kufirit për të gjithë. Është një hapje me pikatore që lehtëson sadopak ata që janë në hall andej, por që duhet garantojë mbrojtjen e këtyre që janë këtu. Flas për familjarët e juve që doni të vinë dhe për të gjithë të tjerët. Prandaj nuk kanë shtëpi bosh, por vetëm sipas rregullave, të paktën për disa javë. Më tutje do shohim dhe do bëjmë. Aurel Çepele, a ka shpres për një kthim normalitet pa vaksina dyshimta? Tani fillo të dyshosh që vaksinat që ekzistojnë ti vëlla, se s'po të kuptoj. Kthimi në normalitet do të jetë një proces jo i shkurtër. Erguez Qela, lejohet lëvizje për arsye shëndetësore nga qyteti në qytet për trajtim, mjekim, konsulta e shpjegova vetëm në rast se ke një letër që provon se ke një trajtim mjekësor që e bën për le themi në QSUT dhe du të vish nga një qytet tjetër apo se ke një trajtim mjekësor që e bën nga bashkia ku je në spitalin rajonal për katës. Vetëm për këtë. Endri Caci, Qaqi, çfarë do të ndodhi me ekonominë tonë deri në fund vitit aktual? Të merremi me të përditshmen dhe të luftojmë dhe të fitojmë çdo ditë siç kemi bërë deri tani. Me ekonominë tonë do të ndodhi me gjithë ekonominë e planetit, do të kemi një rënje dhe ta duhet të shtrëngohemi dhe të ringrihemi të gjithë bashku. Emri është pak i ngatruar, ZKA, OTE, ALB, një biznes shitje mishi me pakica përfiton ndihmën ekonomike 400.000 lekë, sepse mall nuk ka patur dhe dyqani më shumë mbyllur, besoj që po. Besoj që po, sepse është pikërisht për këto kategori.
që dyqani më shumë mbyllur se hapur, mall jo dhe aq, blerës edhe më pak. Kënoti u gerb. Kënoti u gerb, të da dhe më falem taksat biznesin për 6 muaj, që të rikuperojnë dhe më. Atëherë, të gjitha bizneset e vogla nuk do të paguajnë taksa dhe i në fund të këti viti, e kemi thënë dhe për përsëris. Për biznes në mëdha, një piese do të shtyën taksa preashtu ato që janë preashtuare, që janë telekomunikacione dhe kujtum, disa biznes bankat që s'ka nevojë të shtyën asgjë, një piese do të shtyën dhe i në fund të shtatorit, dhe turizmit, fasonve, call centerve, dhe disa tjerëve që janë përsaktuar qartë në vendimarit tonë, do të shtyën dhe në datën 31 vjetorë. Pra këta, do të fillojnë të i paguaj në mënyrë proporcionale vitin e arshë. Ndërsa biznesët e vogla do falen gjitha taksat për këtë vit edhe s'kan punë fare, asë kërkoj njëri asë gjë vitin tjetër, qëfar iku në mënyrë që të marrin veten plotësisht dhe me sa kuptoj unë, me këtë mbështetje që po ju bëjmë, me hapjet që po bëjmë, me taksi po falen, nuk do të dalin keq, do të dalin mbase më mirë të tjerë dhe meritojnë se janë më të vegjël, janë më të dobët dhe asnjë problem. Florinda Hyseni thotë si ti paguajmë ne dritat fshatarët, kur nuk kalon asnjë automjet, ka zgjidhi dritat më paguajmë online, dritat më paguajmë përmes postës. Nuk di një rrugë tjetër dhe faktikisht po paguhen masivisht dhe shumë mirë po paguhen, shumë mirë që pothuajse askush nuk ra në kurthin e asaj ides që mos paguhem se s'kem. Kush ka rënë në atë kurth janë shumë pak, nuk ka drita sot që flasim dhe nuk ka si të ketë. Brunilda Bruna, pse i mban mbyll farmacitë të shtunë del, gjithë do tjetë një të hapur dhe me turne, apo ti për vete i kenë Kolumbia, i laqë, merë seriozisht këtë gjë me tadhje Brunilda Amanet Mushka thoshin thonë plaka dhe jugut kur ju dalin për para njerës si ti që naturisht je një profil falso. Shumë ti je Bruno, nuk je Brunilda, nuk të skutohet në rastin më të mirë. Se nuk ka shansë që një Brunilda të flasi me këtë gjuhë. Nimet Meqaj, përshëndetje, ndodhe në Greqi, mbaron pasaporta, në datën 9 maj, kthehem dot në Shqipëri për dhe asaj date, nuk di ta them sot, pse çfarë do ndodhë në datën 9 maj i dashur, sepse punojmë me hap pas hap. Të gjitha vendet të kështu bëjmë, e keni parë, vënë afate, pastaj i shtyn afate, unë nuk duhet të vë afate, sepse askush nuk ka qartësi për shumë për te mjegullës. Dhe shumë për te është edhe më shumë se një avë, është shumë e vështirë që kosh se që fa ndodhë. Dakord? Toni Montana, thotë përshëndetje zotë kryeministë, kur do hapë një agjenci civile për celibrime. Rëndësi ka dashuria, tjetër fort, dhe edhe fakti që duhet duruar pak të hapet zyra, ndimon që të provosh sa e fort është dashuria dhe kesh mundësi ta rimendosh nëse s'është aq e fortë përpara se të hapet zyra e një gjendje civile. Shaka është kjo, po gjysma e vërtetës. Deni për personat e papunë që janë të regjistruar por që nuk marrin pagë papunësie. Jo, nuk përfitojnë. A ka ndonjë shans që në gushti të hapur doganat për ne që jetojmë jashtë për të hyrë në Shqipëri? Nga gushti uroj shumë që për para se sa nga gushti, por të përsëris që askush nuk di vazhdimin dhe e fund të kësaj situatës, sepse armiku i padukshëm është këtu. Magi Ilir, përshëndetje, do të dojë dia kur mund të hapen rrugët në rrethet për të shkuar në kim personale edhe pak durim.
Gentiana Gjata, për shëndetje zotë kryeministër, ju na premtuat do të jep një garanci sovrane për kredit but në favor të bizneseve, prisim padurim datën 15 prill, për udhëzimet do merrin bankat, fillonim deri sot asgjë, bankat e lartë, gjithçka është okay. Edhe udhëzimet, edhe marrveshjet me bankat, me gjitha dhe faktikisht kanë filluar dhe kërkesat, kështu që nga nesër mund shkosh në bankë dhe ti thuash si që thua këtu, me marrë informacionit, e sigurt, shkoj në bank, kërkoj, nuk kam mundësi për burokraci. Shko në bank, kërko, nëse je në kategorinë që përfitoj, se nuk e ke thënë tu qëfar biznesi ke, pa tjetër do përfitosh. Kozeta Hoxha, për shëndetje, zëve kërë minister, interesohem se kërë të japin zhjuet aleatit, nuk ka akoma lajmë për këtë. Shofim në javët vijim. Egle Halila, ju lutem për të mundësive një lejlëvizje për student që janë tiranë duhet lënë shpit me qëra, po diskutohet, Ministria e Arsimit po diskuton me rektoratët dhe shumë shpejt do ketë një vendim se qëfar do të bëhet lidhur me këtë. Andi Frida, përshëndetje kryeministër, stomatolog ortodont që kanë pacient në aparate ortodontike, tela nuk punojnë me aerosol, pacientët kanë nevojë të vizitohen çdo muaj, pa durim, edhe pa durim. Arjan Nuhaj, përshëndetje, do e të pyesja po ustallarët dhe elektricistat llogaxhin që punojnë të pasiguruar si mund lëvizje makinë, se leja u refuzohet, punojnë të sigurohuni, regjistrohuni, sigurohuni. Regjistrohuni, sigurohuni, nxirreni më në fund këtë mësim nga kjo sekëllëdhi e madhe dhe nga ky taksirat i madh që juve ju ra, si të tjerëve, po që ju godet më shumë se të tjerëve. Akoma nuk e nxorët këtë mësim, sigurohuni, si të vetëpunësuar person fizik dhe vazhdoni punën. Për ndryshe, s'kasësi, se pastaj mund dalin shumë tjerë që thotë, unë jam plakaxhi, unë jam letërcist, unë jam usta, edhe të kërkojnë leje. Arbër Kurti, për shëndetje zotë kryeministër, i lutem si mund të aplikojmë për leje për të dërguar prindërve ushqimet pak të njërë javë, pasi të ke Albania mund të marrin leje vetëm për po, edhe pak, edhe pak, si që keni bërë gjithë të javë, do bëni edhe pak durim. Jo, kaq sa keni bërë, po edhe pak, i lutem. Marilyn Dine, zotë kryeministër, ke thënë do të dyfishohen pagat, ku e ke dëgjuar, Marilyn? Nuk e marrë që udhë një pagë, ku janë fjalët e premtuara, nuk e di ku e ke dëgjuar që do të dyfishohen pagat, se kam thënë ku, kam thënë do të dyfishohet ndihma ekonomike, është dyfishuar dhe e kanë marrë ndihmën ekonomike, dyfish të gjitha familjet që janë ndihmën ekonomike. Për sa i përket pagave, njëra kategori, ajo që hyn në paketën e parë dhe që u mbyll me urrë qeverie, bam bam, dhe që u godit bam bam nga vala e parë, e ka marrë dhe po e merr dhe sot që flasim para se të vija këtu, po shkon në 50.000 numri dhe në 2-3 ditën vijim përfundon përfundimisht lëvrimi i atyre pagave për 60 e kusur mijë njerëz. Ndërkohë nesër fillojnë pagat 400.000 lekshe për 176.000 vetë. Nëse je një nga këta 176.000, do të marrësh. Nëse si je asë nga këta, asë nga ta, asë nga ta, atëre nuk do të marrësh. Denis Hoxha, zoti kryeministër, për ne që jemi në punë dhe shkojmë në këmbë, çfarë leje do të marrim, sepse te Albania nuk ka asnjë leje për punësorët? Patjetër që ka. Patjetër që ka. Patjetër. Një antar i familjes, një orë gjysmë del, ndërkohë që pa për pazar, ndërkohë që për në punë, patjetër që ka dhe mund do të shkosh siç ke shkuar deri më sot. Okay? Leonardo Adela Kola. Zoti kryeministra do të ketë fluturime nga Milano, sepse kanë prindin Itali dhe kanë mungesa ilaçesh. Fluturimet janë ato që janë dhe deklaruara dhe nuk arrin të prenotonin biletën se ishte nga kërkesë e madhe, eksakt nuk arrin të prenotonin se është kërkesë e madhe, do ketë fluturime si që janë deklaruar me pikatore dhe shpresojnë të arrinë të prenotojnë. Ira Bicia, Zoti Ramo, është dhe të insistoj për faktin se du të lejoni kafenet, insisto sa të duash, kafenet nuk të lejoni. Do jenë të fundit që do hapen.
Shtu po bën tër bota, ne nuk do dalim veç nga tiret për kafenet. Dakord? Dhe ndërkohë, ti, nëse ke një kafene, je përfituese e pagës luftës. Të tjerët, jo të gjithë. Eglion Lazaj, përshëndetje, kam aplikuar pagën e lutën datë 1, datë 9 merret konfirmimi, brenda afatit të dhënë do ta marrësh konkretisht për rastin tënd, nëse do të lësh një numër telefoni aty, do të interesohet me një drejtori i tatimeve, sepse këtë keni të mirë që flisni për gjithësi, edhe kur keni një hall konkret, nuk lini një pikë referimi që të kuptohet se për çfarë biznesi bëhet fjalë. Kreshnik Xhaferi po në, po gjithkuq që isha provuar e ka marrë dhe po e merr. Kreshnik Xhaferi, përshëndetje dhe gërmisë, do të shkojmë në Vlorë se këtu në Tiranë jam me qira, puna është mbyllur, kuzhinier restorant, familja për 5 persona, edhe pak durim, pak fare durim dhe do të kemi edhe një lajm më tutje për këto lëvizje nga zona në zonë për shumë njerëz që kanë këtë problem. Ervina Garaj, aktivitet ku punoj është kancelari, në listën e parë u lejuar, është në bllokun e dytë. Në bllokun e dytë është për të hënën 27 prill. Soni Maja Mihaj, një shtyrje ta fajtë sigurinë për ne që akoma s'kemi marrë pagën, nuk ka, me sigurimet nuk luhet, sigurimet janë si dritat, njësoj. Nuk ka asnjë lëvizje nga sigurisë. Sigurimet nuk kanë shtyrje afati. Nëse ne shtyjmë afat në sigurive, atëherë i bie që të mos kemi mundësi të paguajmë pensionistët. E pafalshme, e pa justifikueshme, e pa mundur, e pa bashkë. Gëzim Jagu, zoti Kryminist, kam dy pyetje e para. Pse të rrim në makinë diagonal kur jemi qift dhe dyta dyqanet si mund t'i furnizojmë kur kam dyqanin lek. Atëherë, edhe një tjetër. Në makinë ti përpara, gruaja diagonal mbrapa. Sepse po u hap për ty, bëhen qift të gjithë të tjerët dhe thonë ky mbrapa është gruaja ime edhe pse mund të jetë burr. Dakor? Dhe këto nuk i verifikojmë dot. Kështu që të gjithë në të njëjtin rregull për pak kohë presoj, duke parë dhe si do shkojnë gjërat në fushën e luftës me armikun e padukshëm, që është pikërisht spitali, të dhënat e zinxhirit infeksionit dhe kapaciteti për të përballuar rritjen e numrave. Ermira Elezi, përshëndetje zotë ekonomistë, është e mundur që do ditë të bëhem punime, jo vetëm punime, po të shëmë dhe mure, kjo është e pa tolerushme dhe ju duhet me njerë të emroni policinë. Armela Memaj, zotë ekonomistë, a me ndoni se turizmi jo vetëm bregjetarë, si që është folur të ditë, por dhe kulturorë, të rifilojnë vjeshtë, pra nga shtatori, nuk e di të të them se kur çështja e turizmit është një çështje e hapur botërisht, nga gjithë bota, askush nuk e di eksaktësisht dhe nuk kam dëgjuar ende sot asnjë lider në asnjë vend, nga shumë vende që u ndjek që të ketë mundur të thotë diçka konkrete për turizmin. Gjithë thonë fjalë përgjithshme, jo po të shikojmë, jo po të bëjmë këto, po të kursej, sepse dhe unë mbeta të gjitha. Okej. Atëre, më është miratuar dhe të paga e luftës, por unë do të rikthehem në punë, do vazhdosh ta marrësh njësoj siç të është miratuar, siç e kemi thënë, edhe po ktheve në punë, s'ka problem, halal, do ta mbash edhe pagën, edhe kështu që besoj do dalësh mirë nga kjo situatë. Jemi dy bashkëshort, punojmë jashtë lanë, kemi rregull që nuk lejohen dy bashkëshort në makinë, jo, nuk kam vend të rregull, larg qoftë. Nëse ju jeni dy bashkëshortë që punoni dhe shkoni bashkë në punë, shkoni bashkë në punë vetëm diagonal në makinë, jo sepse ju nuk mund të rrini në krah, po ndeni ju në krah, do rrini në krah dhe ata që si janë bashkëshortë dhe nuk do rri, pastaj policia të merret kush është bashkëshorti, kush është pseudo bashkëshorti. Po lokale dhe dasma që kanë prenotime, ose do presin të bëjnë
një dasëm të madhe, ose do bëjnë një të vogël online me njëri tjetrin dhe pastaj do presin kur të vijë madhja, ose do bëjnë si do bëjnë dhe do presin. Në të gjitha rastet do presin. Por ne që jemi hapësirë të kufizuara, a do marrim pak lufte, nuk hyn kjo në paketën tonë si karakteristik për momentin. Nuk arritë të përmetoj të bilet për rejtësim të dalit, se kam permeso di sojourno, dhe këtë flurim e tjera do ketë, pak, po do ketë në vimësi. Mirë ditori socialistët kur do ngrihet gjykata kushtetuese, kjo tregon që temat kryesore u etauruan, dhe mirë ditori socialistë i them se gjykata kushtetuese do ngrihet me Covid, pa Covid, si pas procesit dhe procedurës. Përshëndetje të gjithëve dhe durim, besim, do të dalim.